Personi I vetëm me të cilin duhet të krahasoheni është vetja juaj në të shkuarën. Cinizmi nuk është një gjë e mirë për profesionistët. Kjo nuk është një mënyrë dinjitoze as për t'ju drejtuar dikujt, aq më pak një gruaje. Të qash është shenjë që po jeton. Sonja dhe zëtri. Mirë mbrëma Vipusha! Mirë mbrëma shpellarë! Sa shumë krevate do kjo Ledion? E për tash ne do shojmë në një gjësere. Nuk fola unë, foli binjaku im Diu, I cili nuk është mirë nga Pepeleku. Ore yje, po qa bëni mo se nuk ka shkuar ora 12 akoma. Po pse ti mua më dukesh si kari lindur? Të martave zakonisht na del rryli I fytit. Gjivani, jo, qëto, jo, tani do ta qepër, Gjivani. Ej, seriozisht a ka mund që ta qep një atë boj? Munges e thellë edukate. Amber, nëse s'ke këllqe, atëre mos e merje fare këtë punë. Ishte shumë kënaqësi të merreshim vesh bashkë sonte. Të gjithë ne vim nga rrugë të ngjashme apo të ndryshme. Ajo që na veçon janë zgjedhjet që bëjmë. Babai yt është gjendur keq edhe ka shkuar në spital. Nuk është një film, kjo është jeta. Babi yt është brenda teje çdo ditë, është e pamundur të mos jetë. Faleminderit shumë Ledion, ishte Kërkoj shumë falje që nuk pate do të mundësi që ta përqafosh babin. Vetëm duke qëndruar me dikë kur gjërat bëhen të vështira, vetëm atëherë do të zbuloni dashurinë e vërtetë. Jetojmë në një botë ku Neda Balluku di se çfarë është kandeleta dhe unë nuk e kam iden fare. Më kanë gjetur të çakmak marrë bri. Po a jemi live? Vjerën e kam ju botë, do me ndruti edhe vjerën? Jo, faleminderit shumë. E imja është më mirë se jotja. Ore, e di që si jeni kequ me këtë që jeni ullur kështu të kohës. E bëj me radhë. Si vjen këtu? Ore, qepe rigor! Unë do doja të falenderove Deborën e Kisha shkruar një shprehje tjetër për sot, po do e ndroj se nuk më rri kjo. Ase vogël moj, ase magë. Nga Kolonja. Kequ për moj na mu të qarë. Kjo është shefi më I madh që të bësh të program, e kjo fal jush. Shumë I lumtur, shumë falenderues që Top Channel më zgjodhi për të vazhduar këtë rrugtim në Big Brother. Të gjithë ata që thonë u bëra vetë, gënjejnë vetë.